Ok, miq, dita jonë, kthehemi përsëri në program Show Must Go On. Mm. E them këtë sepse kështu ishte edhe koncerti në teatrin e Kombëtar të Operës dhe Baletit në fundjavë, nuk e themi rastësisht. Luela, mirëmëngjes, mirë se vjen. Jemi me gazetaren e lajmeve të kulturës edhe të gjithçka që vjen nga socialia. Na dy CNN, mirëmëngjes, mirë se vjen. E bëra prezantimin kështu për t'i dhënë pak edhe për të sjell pak edhe nga ato emocionet edhe ai ritmi i bukur me të cilin u dëgjua orkestra në teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Çfarë ishte? Ishte një koncert i cili ka mbushur sallën plot. Në fakt pritej kjo të ishte, ndodh shpesh me kryeveprat e muzikës në botë edhe që interpretohen pastaj nga teatri operas dhe baletit. Prej tuaj se një viti edhe me situa shoqërimin në artistëve si Ricky Martin, Enrique Iglesias, Placido Domingo, Ermonela Jaho, po themi orkestra e teatrit operas dhe baletit është duar trokitur më së shumti. Ja, dhe videot që ka publikuar teatri operas në Facebookun. Nëse mund të kemi pak më shumë volum, ti dëgjojmë pak se janë vërtet bukura. Ka ngritur vërtet atmosferën, ëh. Shikoni pak se si komunikon me publikun. Dirigent italian, mos e bëj. Është dirigent italian. Sa e pas në shëjuar. Ate janë të gjithë në këmë, Luela, a? Po, po. Ja është zakonshme. Edhe kam përshtypjen që mund të ketë... Edhe këngëtarët lirik janë të teatrit. Shiko, edhe kati dyt është totalisht i ezauruar, të gjithë në këmë, unë nuk e kam parë në njërë teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, që ka që mbushur. Unë kam parë disa herë, për gjatë 2023-et, kam parë disa herë teatrin e operas dhe baletit kështu. Nuk e kam parë ndoshta ka që kërceni dhe kërnoni. Edhe që kërceni apo dita i publikit teatrit e operas është pak normalisht konservatore. Të gjitha shfaqjet që vendosen teatrin e operas dhe baletit kanë një kalendar thuaj se klasik, një kalendar i cili shkon me teatrot ndërkombëtar, teatrot europian, ka qenë Verdi në shumicën e rasteve, ka qenë Puccini, kështu që kanë qenë vepra klasike. Duhet të thënë që ky koncert ose një koncert i këtij lloji, i cili vjen si një koncert ndoshta përmbyllës i një muaji, po edhe për të alternuar pikërisht ato shijet muzikore që i duhen një shoqërie, pa diskutim është një nga koncertet më interesante që është zhvilluar për gjatë 2024-s dhe më vjen mirë që është ka nisur mbar në teatrin e operës. Ishte vetëm 2 net, Luela, po? Ishte vetëm 2 net, mund të them që biletat janë shitur shumë herët, ashtu si kurse kam filluar të jenë edhe vëndet e fundit edhe për koncertin në radhës, i cili do tjetë në teatrin e operas dhe baletit, edhe që sjell një kompozitor shumë të njohur italian në skenën shqiptare. Kështu që duhet të thënë është Bolano, i cili është një nga kompozitorët pianistët më të mirë, po themi, ka nisur karrierën e tij që në moshën 6 vjeçare. Konsiderohet, kam lexuar për të pak lëla, dhe konsiderohet si një superstar i muzikës. Superstar, një pianist i cili nuk ka lidhje vetëm me skenën teatrale ose skenat klasike, si që po i quanim neve tani, ato që i quen operistike apo të muzikës klasike, por një kompozitor dhe një pianist i cili ka famë në radio, pra është, nuk është ka që thjesht, Tërkoj rikthehemi sërish koncertit edhe se kaluam në temë tjetër, po që janë panit bukur. Nuk ishte vetëm The Queens, pra kishte këngë ndryshme, janë sjell shumë vepra të ndryshme. Janë sjell pa diskutim një repertor i cili We Will Rock You po dëgjonin pak. Në përgjithësi, ky repertor që është zgjedhur për po themi këtë koncert të Show Must Go On të Teatrit Operës dhe Baletit, ka qenë një koncert dhe një program thuajse i dedikuar Kristi edhe në formatin që ishte i suksesshëm për gjatë pandemisë. Në pamundësi për të... Si do të thuash në pamundësi për të interpretuar brenda skenave edhe për të pasur publik të gjerë, shpesh herë Teatri Operës dhe Baletit ka filluar të lëvizë dhe quaj opera e hapur, open air, opera in open air, edhe kanë qenë pikërisht këto programe muzikore të cilat e afronin po themi popullin, afronin atë pjesën e pra zemrat e qytetarëve në atë periudhë. Edhe vetëm ka ajo muzika e dhomës apo tek muzika klasike. Një do të jetë edhe koncerti i kompozitorit italian, i cili mbërrin në Tiranë për herë të parë, duhet të thënë. Janë publikuar datat, një datë 29, është e vetmja
mundësi për ta shijuar dhe për ta parë. Po flasim tani për janarin? Për janarin. Pra Stefano Bolani. Në shkurt, fillojmë pastaj me Filarmoninë e Kosovës, e cila ka një përvjetor të vetin, edhe për shkak të krijimit të saj, neve do cilim edhe artistët e Kosovës në Teatrin e Operës dhe Baletit, Kori është jetë interesat, Rafet Rudi është një nga mjeshtrit e mdhenj që do të vi në Tiranë për të menaxhuar. Pra për cilin po flisnim pak më herë. Po, Boljano. Edhe Rafet Rudi do të vi si një nga emrat e njohur në Teatrin e Operës dhe Baletit. Është pikërisht ai që ka udhëhequr edhe koncertin e vogël që është bërë në Vatikan për Nën Terezën. Kështu që duhet të thënë që ka nisur do të jetë mirë ky program i Teatrit të Operas dhe Baletit si fundi janarit, po ashtu edhe fillimi i muajit shkurt që duhet të jetë besoj ose 4 ose 5 shkurt në Teatrin e Operas dhe Baletit. Edhe teatrat e tjerë pa diskutim që kanë filluar pastaj të kenë jetën e tyre artistike në Teatrin Kombëtar. Po pra Teatrin Kombëtar në Mosgaboj Leka Bungu, aty ka shfaqjen me Viktor Justin. Po, me Viktor Justin është një nga shfaqjet që polakohet më së shumti. Po pra, tashmë shumë grish se si nga emri e regjisorit, po ashtu edhe nga emri aktorit. Shpeshherë neve na ndodh që një shfaqje ta gjykojmë edhe paraprakisht, në kuptimin që jo vetëm të studiojmë veprën ose në një farë mënyre të kemi dieni për një vepër të caktuar, siç mund të jenë veprat klasike apo mund mos ta njohim fare veprën. Nga ana tjetër, ashtu mund ta konceptojmë edhe të japim disa nuanca ose si thua, të fillojmë të krijojmë ato thashë temat e para për një vepër, edhe për shkak të emrave që marrin pjesë në një produksion. Që do të thotë Viktor Justi është një emër i njohur i skenës teatrale në Shqipëri, edhe kjo të jep një farë sigurie që shfaqja mund të jetë i mirë. Ashtu sikur se ka pasur sukses Viktor Justi me rolin e fundit, Mbret i Lirë në Teatrin e Metropolit, u rikthye disa herë në teatrin, po ka qenë fantastik. Me Ylka Mujon kanë përshtypjen në Tredimrat që ka qenë po prapë në Metropol. Shfaqjet e fundit që ka pasur Viktor Justi pa diskutim kanë ja shoqëruar me Duart Tërkitje të mëdha dhe për te i Duart Tërkitjeve të mëdha her pas here në Mbretin Lirë, në rastin e Mbretit Lirë, pa diskutim, mund të ketë qenë një rast i rrallë ku shfaqja rikthehet edhe mbas një sezoni. Pra, shfaqjet më të rëndësishme të një sezoni neve shpeshherë i përsërisin sepse nuk gjejmë bileta më shikuesit edhe ardhashësit. Kështu që mendohet cile ka Bungo, po ashtu edhe nga ana tjetër, edhe Viktor Justi të jenë emra që ofrojnë siguri për një shfaqje. Prandaj them që është një nga shfaqjet më të përfolura, ashtu si kurse pastaj eri vjen në Teatrin Kombëtar dhe Shtëpia e Zotit, që ka qenë një shfaqje e cila është vendosur në Festivalin e Teatrit Shqiptar në nëntor, me njëherë pas panajirit të librit, ka qenë në fund të nëntorit, rikthehet kjo shfaqje për gjithë ata që nuk e kanë parë dhe është një bashkëpunim midis trupës teatrale të Kosovës, të Prishtinës, të Maqedonisë edhe të Shqipërisë. Pra duhet të thënë që aty janë mbledhur shqiptarët e të gjitha trevave, si thuash. Mirë. Te nga superministria çfarë bëhet Luela? Ende nuk kemi një prezantim, ende nuk kemi një prezantim në kuptimin e prezantimit të gazetarëve me ministrin e ri. Me sa di të zyrat do të jenë në Ministrinë e Kulturës. Një nga debatet më të rëndësishme që unë mendoja edhe që e kemi diskutuar bashkë edhe në këtë tavolinë diskutimi, ka qenë Butrinti, i cili ka qenë unë mendoj që ka qenë një nga elementët ose ato që kanë ndikuar më së shumti në këtë kalim të Ministrisë së Kulturës, bashkë me ekonominë dhe inovacionin edhe kultura. Kështu që nga ana tjetër, mendoj që jo rastësisht ka qenë edhe postimi, ndër postimet e para që ka bërë Ministri i Kulturës në lidhje me këtë fushë, me trashëgimin kulturore, me sitet, me ngjarje të rëndësishme të arkeologjisë. Pa diskutim, Butrinti ka zënë një vëmendje të madhe dhe ashtu si kurse e thash, ishte ajo që shoqëroi Margaritin edhe me debate gjatë mandatit të saj, kështu ka nisur edhe për Blendi Gonxhen, ka nisur në një takim me arkitektët për të studiuar së bashku me ADF-n, së bashku të gjithë për të bërë Butrintin një plan menaxhimi, që ndoshta është plani menaxhimit që do të vijojë projekti fitues apo që u zgjodh midis katër projekteve.
Edhe që neve i kemi shpjeguar shpeshherë në A2CNN, edhe për të shuar disa zëra, edhe po themi diskutime, debate që ka pasur mbi putrindjen. Megjithatë betejë ende vijon në gjykatën kushtetuese. Në anën tjetër, jo rastësisht mund të themi që Blendi Gonçe ka nisur punën me putrindjen. Nga ana e kulturës po flasim, pastaj nga ana e ekonomisë nuk e dim se çfarë do të na sjellë edhe ky plan e kulturës i menaxhimit të butrindit. Kanë qenë këto hapat e parë. Po, Miruela, falenderojmë që ishe me ne sot. Faleminderit Miruela për informacionet, edhe që na tregon edhe informon edhe publikun se çfarë duhet të ndjeki dhe kur duhet të ndjeki për sa i përket aktiviteteve kulturore. Dua. Tu kujtuar në një gjë tjetër? Po, nuk e di nëse juve e keni kujtuar, po ka një përvjetor Lazgush Poradecit dhe në bibliotekën kombëtare do të jetë një ekspozitë me të gjithë veprat e Lazgush Poradecit. Është një mundësi e mirë për të njohur edhe për të shijuar sot veprat e tij, po në bashkëpunim me ambasadën austriake, ashtu sikurse artisti italian me ambasadën italiane. Kështu që është një event i cili unë i ftoj të gjithë ta ndjekin se nuk kushton asnjë gjë që 5 minuta në bibliotekën kombëtare të shohim të gjitha veprat e Lazgush Poradecit, të nxjerra nga fondi edhe veprat të cilat nuk i kemi në biblioteka tona. Kështu që zonja dhe zotrin Bujora rruga andej futuni 5 minuta edhe te biblioteka kombëtare, sigurisht për ata që janë të pasionuar edhe pas artit, kulturës dhe librave mbi gjitha.